Sitch. Keni ndjerë dhe konstatuar protesta e 6 dhjetorit ka ngjallë një interes të jashtëzakonshëm në Shqipëri, emigracion, diaspor dhe kudo. Por para se të adresoj thirrjen time, kam një falënderim të përzemërt për Komisionin Evropian, për fajsinë e tij, që me deklaratën e djeshme u dëshmuan shqiptarve se ata vinë këtu për mbështetjen e popullit shqiptar, vinë këtu për mbështetjen e demokracisë në Shqipëri dhe natyrisht vinë këtu, kanë përzjedhë Tiranën si të shumë e drejt edhe për qëllimet e tyre geostrategjike. Thirrja dhe kërkesa që liritë dhe drejtat e qytetarëve të respektohen ishte përgjigja më e shkëlqyer që morën Edi Rama dhe tellallët e tij, të cilët me reagimin e tyre të tmerruar nga protesta të krijonin përshtypjen se në këtë vend, se në Tiranë nuk po mlidhen. Kryeministra dhe president të vendeve të lira, të zgjedhur me votën e lirë, por po mlidheshin diktatorët të gjithë botës dhe kjo mori përgjigje përfundimtare me deklaratën. Sikundër, garantoj dhe siguroj se Partia Demokratike vendosmërisht përcaktohet për një tubim i cili ka synim më madhor paraqitjen e të vërtetave të shqiptarëve, popullit opozitar, në mënyrë dinjitoze, civile dhe ka pa diskutim në konsiderat të plot garancin e sigurisë të miqve që vinë, respektin e hekur dhe rigoros të rregullat mikpritjes shqiptare. Ky është qëndrimi, ndërkohë thirrja ime është për çdo shqiptar të dalim atë ditë të protestojmë për të dëshmuar për kushtimin ton jetik ndaj vlerave europiane.